Mungesa e kanalizimave të ujrave është një problem i trashëguar me të cilin përballen prej rreth 30 vitesh banorët e zonave të Shkëzetit, Ishkënetës dhe Porto Romanos në Durrës. Në mënyrë të vazhdueshme ata kanë përcjellë shqetësimin e tyre në media, por pa marrë zgjidhje përfundimtare. Qendra Durrësi Aktive, mbështetur dhe financuar nga Lëviz Albania, vjen zbatimin e projektit qytetarë të Durrësit, aktor dhe faktor në vendimarrjen lokale, me qëllimin kryesor që të adresojë tek pushteti vendor përmes aktivizimit qytetar problemin e derdhjes ujrave të ndotura në kanalet e hapura në zonën e Ishkënetës, Shkëzetit dhe Porto Romanos, duke synuar edhe ndjekjen e çështjes në rrugë ligjore. Claudio Hyseni, drejtuesi ekzekutiv, duke folur mbi hetërinë e projektit, e vë theksin te indiferenca e institucioneve të pushtetit vendor, që pavarësisht se gjendja është kritike, heshtin përballë situatës së krijuar. Ai tregon se edhe kërkesat zyrtare drejtuar autoritetit vendor kanë mbetur pa përgjigje, duke t'i kaluar edhe afatet ligjore. Në datë 18 maj, ne si qendra Durrësi Aktiv jemi drejtuar Bashkisë Durrës për të marrë masa në ndalimin e derdhjes së ujrave të zeza, ujrave të papërpunuar në kanalin e Ishkënetës, Porto Romanos dhe Shkozetit. Kjo kërkesë është bërë në bashkëpunim me klinikën e ligjit Durrës, përfaqësues banorëve të zonës. Pra kanë kaluar pothuajse 45 ditë nga dhënia nga dërgimi i kërkesës dhe deri më sot nuk kemi asnjë përgjigje nga institucionet e pushtetit vendor. Me datë 1 korrike kemi bërë një kërkesë informacioni për kërkesën që kemi dërguar dhe deri më sot nuk kemi asnjë përgjigje. Unë personalisht i kam kërkuar takim me kryetaren e bashkisë që është në detyrë. Nuk kemi asnjë përgjigje. Pra, niveli i përgjegjshmërisë nga institucionet vendore deri tani ka rezultuar se është zero. Shkarkimi i ujrave të papërpunuar dhe mbeturinat që hidhen si nga subjektet tregtare ashtu edhe nga individët e kanë shndruar këtë segment në një burim infeksionesh. Gjatësinë së verës, si pasojë e temperaturave të larta, era e rëndë përhapet në të gjithë zonën e banuar për shkak të nivelit të lartë të ndotjes me fekale. Problemi bëhet më i ndjeshëm në kushtet aktuale kur nga autoritetet shëndetësore kërkohet higjienë dhe pastërti për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Baki Myrtullari, përfaqësuesi i banorëve të zonës së Ishkënetës, ngrej të njëjtin shqetësim. Ne banorët e Ishkënetës, rruga Azim Ajdari Gjelbërimi, kemi kërkuar dhe kërkojmë nga institucionet shtetërore, vendore dhe qeveritare që kjo zonë të rehabilitohet nga mbetjet, ujrat e ndotura dhe rrugët. Ne jemi drejtuar institucionve shtetërore, agjensisë kombëtare të mbetjeve dhe kanalizimeve, me drejtor Alqi Blakon, dhe ata na janë përgjigjur në mënyrë zyrtare dhe i kanë dërguar shkresa zyrtare bashkisë Durrës dhe kjo bashki nuk i kthen përgjigje. Ne si komunitet, bashkë me klinikën e ligjit, jemi drejtuar këtij institucioni, bashkisë të parë, kryetares para Sakos të parë, dhe ajo na ka kthyer një përgjigje që do merren masa, do mënë për rehabilitimin e zonës, për heqjen e mbeturinave dhe pastrimin e gjithë zonës atje në rruga Azim Ajdari Gjelbërimi. Bashkia më vonë nuk ka marrë masa. Jemi drejtuar për herë të dytë në përmjet klinikës ligjist dhe me firmat e gjithë banorve të zonës dhe sot që po flasim, me muaj të tërë nuk zbatojnë ligjin të paktën të kthejnë përgjigje. Mbi 62.000 banorë të kësaj zone duket se janë të pafuqishëm për të gjetur një zgjidhje, pasi institucionet heshtin përballë nivelit të lartë të ndotjes mjedisore të krijuar nga derdhja e ujrave të zeza. Në periferi të qytetit të Durrësit, kryesisht në lagjet me numër 14, 15 dhe 17, mungesa e kanalizimeve ka bërë që të përdoren kanalet bujqësore të ndërtuar përpara viteve 90. Drejtori ekzekutiv Claudio Hyseni, duke cilësuar si një çështje me rëndësi të veçantë si për ndikimin në mjedis, ashtu edhe në shëndetin e bashkëqytetarëve, konfirmon se qendra Durrësi Aktiv do të vijojë ta ndjekë këtë problematik në rrugë institucionale dhe ligjore. Problematika do të ndiqen sepse është një çështje shumë me rëndësi për qytetin e Durrësit, për banorët e zonës dhe për
ndikimin në mjedis dhe në shëndet të këtyre banorëve. Do të mundohem që të ushtrojmë ndikim pozitiv të institucionet vendore në përmjet kërkesave për informacion, në përmjet peticioneve. Pun fare, në qëse nuk do kemi zidhje, do t'i drejtojme klinikave të ligjit, që është klinikës ligjit në Durrës, për të marë, për të ndjekur nga ana ligjore çështën. Tërmeti 26 nëntori 2019, që është katërimtar për një numër të madh familjesh në Durrës. Situata u rëndua edhe nga përhapja COVID-19 që thelloi problematikat aktuale për banorët e qytetit bregdetar. Projekti i ridimensionuar dhe i përshtatur me situatën aktuale, synon që të jap një zgjidhje përfundimtare kësaj problematike rreth 30 vjeçare për banorët e zonave të Shkozetit, Porto Romanos dhe Ishkënetës në Durrës.